Ky është kufiri ndarës në mes komunës së Butelit dhe komunës së Shutorizorës, ku pjesa e ndërtuar e rrugës i takon komunës së Butelit. Rruga e pasfaltuar gjendet në komunën e Shutorizorës në një lagje e cila është e banuar kryesisht me shqiptar. Banorët e kësaj lagje i prekupon fakti se fëmijët e tyre duhet të kalojnë këtë pari për të shkuar në shkollë. Ata tregojnë se si fëmijët qëndrojnë në shkollë me këmbë të lagura gjatë gjithë orëve të mësimit. Përveç kësaj, veturat e tyre shkojnë duke u dëmtuar ditë ditës për shkak të gropave që janë hapur në këtë rrugë të paasfaltuar. Gjendja në këtë rrugë, sikur që shpesh shifni, është katastrofale. Edhe kur bjen shif, domethënë bëhet hala më keq, është gati sa e pakalueshme rruga. Fëmijët kur shkojnë në shkollë bëhen këtë baltë. I marrin ka 2-3 orë apo 4, edhe duhet me kthia pet te shtëpia se jo ftofën fëmia duhet me çutë mjeku. Si me kerre, si fëmijët me çon në shkollë, katastrofa, që e kjera të kemi prish tonë si shpëshjet rruga. Në të rashi me ra, hata kena me dalë për jashtë dhe me shkun punë për dheqme, me shkun shkollë me që fëmin. Banorët gjithashtu thonë se me vetë iniciativë kanë dërmarë masa për mbulimin e gropave dhe regullimin e rrugës. Me kom të lakta për shkun shkollë, 3-4 orë shkollë, edhe apet për këthejnë me kom të lakta, mësërin edhe për sëvukë në kujtë. Që të ponimet janë ketë vetë në privat që kina bo, që kina mujtë misionirat vetë, dhe për në ishe s'ka morë komuna kur gjeqë. Ndërsa nga komune e Shutorizorës thonë se kanë aplikuar në Ministrinë e Financeve dhe në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve. Sa i përket afatit kohor, ata thonë se sa po të marrin projektin dhe mjetet financare, do të fillojnë me ndërtimin e rrugës. Ne aplikuam për atë pjesë të rrugës dhe në kërkesën e drejtuar Ministrisë së Financave bëm disa ndryshime të vogla, pasi që ti marrim mjetet që ndanë për komunat me automatizëm, do të bëjmë riparim të asaj pjese, gjegjësisht të pjesës të banuar me shqiptar. Do me thënë, në momentin kur do të marrim projektin dhe të bëhet transferimi mjetëve financiare, me njëherë do të fillojmë me realizimin e ti, sepse për atë rrugë kemi veçme projekte gatshëm. Kjo rrugë ishte para partë ndërtohej që nga prili vitit 2015, por ajo vazhdon të jetë vështirë për t'u kaluar.